Një bionde bukuroshe, Blero aksidentalisht zbulon të dashuren e ri. Blero është njëri ndër këngëtarët më të dashur për publikun ton. Ai është shumë aktiv edhe në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Së fundmi, ai është përfolur edhe për një lidhje të ri, për të cilën nuk ka folur ende publikisht. E duket se Blero më në fund ka vendosur të zbulojë të dashuren e ri. Ai ka shpërndar një këngë të ti që ja ka bërë një vajzë e cila është shqiptare dhe jeton në Gjermani. E kjo femër duket se është e dashura e ri e Bleros, pasi këngëtari e ka follow atë dhe ja ka bërë like çdo fotografie të saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.